ku po, vendin e Kosovës. Çfarë shifra zyrtare, domethënë i referohet shifrave zyrtare. Shifra zyrtare. Edhe unë shtash po duam ikshyr shifrat, do të thosh me pas strategjinë legjislative. Do të kemi dokumentar për këtë. Strategjinë legjislative 2023 për të qenë legjislative. 2023 janë ligjet. Ma pak se 25. Për cilin vit po flas? 2023. Si vjet do marrë keni të shtu krejt? Domthonë se vjet keni bërë bashkë. Ka ligje sistemore bazike për. Po këto nuk ka problemin e deputetit. Kto kjo kjo ka dhënë se kjo shumicë parlamentare domethënë është e humbën kohën hapësirë. Tri pyetje kam për ty zoti Rexha, shumë. Tri. A mundesh më na thon sa buxhet keni qeverisë prej kur e keni marrë qeverinë kurtin e 2 për 4 vjet? Se për lavdoj që keni buxhetin më të madh në herë që ka pas Kosova, për çdo vjet sa buxhet ka qeverisa e kurtit. Prafërsisht. Po për 4 vjet. Dëgjoni, unë kur ka marrë këtu, ka marrë di përgaditur për temën cilën e keni këtu. Ja, fal, veç diçka. Të më thënë... Unë nuk përdu, të ashtë ja, të inflet, që të kimo përgjith, se kjo është matematikë tjeshtë. Ja, sa budget keni pas për 4 vjetë? Të ashtë veç... Si shumicë parlamentarë, ti ki... A ki votu o vlo budgetin? Po, e kumë votu, veç... A ki votu në dërvite? Lejo të flasë diçka, kështë... Ja, të ashtë më slek pytje. Ja, pa pytje, s'dore për emisionit. Unë kur dalë në debatet televizive, dalë flasë për siguri, dalë flasë për dialog... A ke votu buxhetin? Më falë, po. A ke votu? Po. A ke votu 2020-ën, kër e konë me DDK? Kam votu... 2021, 2023, 4 buxhete, a ke votu? A ke ditë që ka përvotat? Po, mërë. E sa është shumë... E kam lezu, e kam lezu buxhete. E dyta, sa është totali i këtyre buxheteve që i keni qeverisë si... Qeveri kurti, se te ke votu, po, atë je shumë mitë parlamentar. Zëtë Qëllaku, kur dënë, a dinë qëka bëbën të, kur dënë me post në studio një ekonomist, i komisionit të ekonomisë. Po ti a ke votu, as ke votu a burë. Të manë ke votu të shkatë. E zarëve, kjo së qështje ekonomisë. Kjo së qështje ekonomikë. Kjo është shumë e përgjithshme. Jo, shumë e përgjithshme. Nëse ti, do në me posë, të artikulu një tem të tilë, nuk jam unë i duhur. Po vesh tri pytje thashe kam përgjithë. Jo, vesh. Vesh shiri, mos me e në momë të pasë. Jo, unë refuzoj më të përgjithë. Adi pse? Sepse nuk jam kredibil për këtë çështje. Pra, nuk jam adekuati, edhe kushtrimi është dosh dikon tjetër me tjetër. A t'i gjoj shifrat? Po thëmë, refuzoj me u përgjegjë. A kom 8 miliard nëmë? Sëpse e thashë, në kur nuk e kam lujtë gjitho lukë. Arber, nuk është qështje gjitho lukë, ti e deputet kuvendin e Kosovës, a i ka drejt bëj pytje, se ti e deputet nuk i e për e rëtë parë dhe të ke fundit jeme me shumë eksperiencë. Shkojmë të 4 që edhe një... Urdra, bëra në një fuqe. Po pytjet, urdra, parën dytën e bërë, tretën? Po, në me thonë është rrëth ose ma shumë se 10 miliard. Kalëzëmi për 10 miliard që keni posë budget, ma shumë se kejtë qeverit e kalume, 3 projekte shkollë. Në 10 miliard, që keni bërë? Kemi rritë numërin e punënzve në sektorin e sigurisë. Kemi rritë numërin e ushtarëve, veç pak. Kemi ble armatim si kur ma parë. Sa? Më palë, ato janë sekrete shtetënore, e cilat nuk mund të të themone. E tjetra, nuk mund të them sa, nuk mund të them sa. Tjetra, kemi investu në infrastrukturën kritike, sigurisë kombëtare, ma shumë sa çdo qeveri tjetër. Kemi bo blerje të sistemeve të ndryshme të armatimit, të shpo e këthej në temën, të mjore, e shifra nuk t'jap. Po ti si ka e përgjë? Po, s'jap shifra, sepse nuk jap, unë që jap shifra, disa janë sekrete kombëtare, disa nuk janë. Për shambull, blerën e gjevelimve e dinë dhe ti sa kushtën, po nuk përdu me ta thonë, o dinë, qëpse, që me thonë, e dinë këtë gjotë ti. Jo, jo, ti e deputet, ti e thirën se ki votu budget. E që lak të ka armë, të shpak e klasifikuar. Detajet. Mësë shkon vesh në armë, ta shtri sa në që keni investu. Ok, Polip, Qëllaku projekte të marshme të dukshme për qëtëtare. Ok, di që ka Polip Qëllaku, edhe pse po e di pse Polip Qëllaku, unë menoj që është dosh me e thirë, për shambull, kemi shumë deputet të cilët këshin qenë shumë të mirë në artikulimi kësaj pune. Po, së është i dhjetë artikulimi, se e di që së në gjonë për gjërë dhe s'ki shka thua. Ok, dhe ku vend për dyshe në zetë ka qenë edhe për Departamentin Amerikanë në shtetit sot kur është